Më pëlqeu shumë parmrëm që i dikush i mesazh e nxorra dhe në këto faqe sociale. Edhe unë ja u këshilloj, jo vetëm ligjëratët që them unë, ligjëratët hoxhallarëve të ndryshëm, mbajini ato, dëgjojini ato, se edhe e kthjellojnë mendjen, edhe e qetësojnë shpirtin. Thotë dola nga shtëpia, vura kufjet, është shumë dikuse kur i dëgjon me kufje, dhe dola me bëj shëtitje mbas punës, punë të lodhshme, jurist, është kam mbaruar shkollën e lartë për drejtësi, unë fakt nuk e njihja drejt për drejt, kemi shkëmbyer mesazhe disa herë. Dola thotë, edhe po dëgjoja këtë lloj që unë kisha qenë duke folur për ligjërat, duke thënë këtë që po them sot. Mos e turturo tjetrin sprov, pa ke mundësi ta ndihmosh. Mos e turturo tjetrin sprov, thosh gjëra budalliqe që s'pas ka gjetur ti, po ti thosh mos u mërzi se mas vëshish si s'vjen lehtësimi. A ke mundësi me ndihmu? S'ke, thuaj fjalë të mirë. Këtë kisha qenë duke thënë unë, për Zotin e madh, jam kënaq, prandaj duhet ta ndaj me ju. Thot duke dëgjuar këtë, e kishte sprovuar i madhi Zot. Mund ke shkolla Vasil Shando, ke ura, ato që janë Tiranës e din, njëri hyp si për urës djalë i ri, varet çfarë fatkesie kishte pas, dhe bëhet gati për tu hedhë nga ura. Me bëhet vrasje. Thot pash, ky vllai jon, pash i grumbull njerëzish thot aty. Dhe asë njëri su afrote, se në fakt ka pak sikleta jo punë, se ti afrohesh me shpëtuaj po hudhet dhe trembet. Dhe unë thot si tjerët, u bërë spektator dhe thash po i ki vare, më t'ingëllu vjallës mund t'i kësha dot. Thash zhvler ka që po dëgjoj një ligjerat edhe s'po e praktikoj atë. E thot me kujdes madh ju afrova dhe e kapa pridore. Djalë njëri, a ke parasysh njëri u kur është në dram, kur është në vështirësi, për i fjallë vun. Doni përkrahje, doni fjallë të mirë, doni ndim të vogël. A i si kur po rindë ke ura që pëse s'mkap dikusht muli. E thot e kapa pridore me siklet pak me frikë se që po bën dhe i thash, mos vla mos bën vetvrasje së është gjinafi madh. Mos vla se nuk shkatron vetën vetën tënde, ke familje. Ty fjali i kështë thonë, tha u mendu pak shu edhe zbriti. Më tha falimderit shumë, se më kthjellove edhe hiku, njerëzit e këshin falendëru të gjithë, me gjithë se ato këshin ngelë të spektatorë. Pa për Zotin, më shkruan dhe tha, elhamdulillah, që praktikova i gjë nga ajo që dëgjova. Kjo është feja, Allah, nuk ka vlerë, flasim këtu dhe nuk i praktikojmë njetë, kur farë vlerës ka?